I shkreu i shërbimit informativ shtetror Fatos Klosi gjatë një interviste për gazetën Shqiptarja.com shprehet se Sali Berisha ka shumë gjëra për t'u trembur nga reforma në drejtësi. Klosi pohon se ndonë se Berisha është treguar i kujdesshëm duke shmangur përgjegjësinë individuale dhe duke u fshehur pas vendimeve kolegjale, ai duhet të jetë subjekti drejtësisë së re. Klosi përmend tre ngjarje të rënda, të cilat sipas tij e veshin me përgjegjësi Sali Berishën, duke i referuar 21 janarit, Gërdecit dhe rrugës së Kombit. I pyetur për koalicionin qeverisës, Klosi thot se nuk sheh asnjë arsye që koalicioni të prishet. Madja i fton Edi Ramën dhe Metën për një rikonfirmim të aleancës në 2017 për të garantuar një mandat të dytë qeverisës. I shkreu i shërbimit informativ shtetror konfirmon deportimin e terroristëve në Shqipëri, identifikimin dhe largimin e tyre. Por shton se nuk ka patur asnjë informacion për një atentat të mundshëm ndaj ambasadës amerikane në Tiranë. Si pas ti, terroristët kishin ardhur në Shqipëri jo për të vepruar, por për të strehuar përkohësisht.